Hafiz Ali Podgorica është kryebashkiaku i parë i Durrësit. Vetëm pak metra larg ndërtesës së institucionit të qeverisjes vendore, ngrihet një përmendore, një bust prej bronzi, në ndërim të kësaj figure që për fat të keq nuk njihet nga të gjithë banorët e qytetit bregdetar. Veçanërisht për të rinjt, emri i tij tingëllon i panjohur edhe kur i kalojnë pranë. I përruar më 26 nëntor 2008, jo rrallëherë ky bust është dëmtuar. Gërmat e hequra të emrit të Hafiz Ali Podgoricës i kanë cënuar atij identitetin. Po kështu, pllakat e thyera apo të hequra e zhvlerësojnë figurën e tij. Ky, për fat të keq, nuk është një episod i izoluar, por një ngjarje që përsëritet në mënyrë periodike. Vetë historia e bashkisë së Durrësit zëfill në vitin 1909, kur është zgjedhur në këtë post Hafiz Ali Podgorica. Në arkivin shtetëror figuron se më 26 nëntor të vitit 1912, me cilësi si kryetar bashkie, ai pati nderin e posaçëm e ngrit me dorën e vet flamurin e Shqipërisë në pallatin qeveritar të Durrësit. Në vitin 1992, kjo figurë e shquar u nderua nga presidenti i Republikës së kohës me titullin Urdhri klasit të parë për veprimtari patriotike me motivacionin. Si figurë intelektuale, i dalluar në organizimin e luftës për çlirim kombëtar për ngritjen e flamurit në Durrës. Një personalitet historik dhe politik i cili është i lidhur ngushtë me qytetin, por që nuk i ka shpëtuar plurit të arresës. Përmendoria e kryebashkiakut të parë të Durrësit ngrihet në qendër të qytetit, por i mungon identiteti, duke zhvlerësuar jo thjesht Hafiz Ali Podgoricën, por vetë historinë. Figurë që duhet ishe pak të duhet ishe majtë pastër, duhet ishe majtë rregullt. A është aty? Jo, na djeni ajo, nuk është normale. Po duhet jetë aty. Ka së zhvonë që në kohë përpara. Se kanë zonë vene me buset, ato i smeritojnë t'i shofë rrugës e moti.